Tani ti mund të jesh në shtratë. Nëse s'po fle, më dëgjo. Nëse po fle, dërgoj ëndrat në rrugë vargjesh t'i shëtis. Nëse po fle në gjumë do qeshësh, se lumëtorin ti e do. Ti më dëgjo. Lumin e kthjellët do imitoj në vargë fjalë. Mbi gurë lecë do përshpëris dhe harakat do bëj rëmuj. Diçka do shembë, diçka do ngre, do bëhem dritë, do bëhem detë, se erësirë ti nuk do. Se vetëm detit i jepesh ti. Ti më dëgjo. Hënën e verdhë në lodër dasme do t'a kthej, të qahet hëna nga sazexhiu, nësë të pëlqen me rrath valësh si dajre do t'a zgjoj qiellin, se dasma ti i dëshuron nuset e barda. Ti më dëgjo, unë shelg do kthehem, një shelg lotues romantik, do përshpëris kur ti në mua të shtriesh qetë mbi dëshurin, do t'i fshi lotot kur ti të qash, mbi ty pranverën do t'i pikoj, të qesh është ti e unë të qaj, të dy të lumë të rënë të jemi, se shelë guqanë kur qesh një riu. Ti më dëgjo, zemër do bëhem, në gjoksin tënd letë do të hy, unë djebë do jemë kur ti të qesh është dhe ka që mirë sa jetë mbetësh. Ti më dëgjo, unë kohë do bëhem, jo koha krepash mbi fush ore, do bëhem kohë ti të jetosh me zhurmë turbinash, fëshfërim gruri me punë, disfata dhe fitore, se ti, o dashurie ima, ke lindur kohën të ashtysh për para, as kur mos prehesh, që kur mos vdesesh. Ti më dëgjo, unë këngë do bëhem, se këngët ti gjithmoni do, se edhe unë pas kam dëshirë në buzën tënde të mbështetem. Nëse s'po fle, ti fli, bukur, dhe qesh, se je e dashuruar. Elsa, Ymeri, zonja dhe zotrinj, mirë se erdhët të dashur miq, jemi në episodin numër 101 të programit Artkan si gjithmonë live, pra drejt për së drejti këtu në ekranin e Top Channel prej 101 episodesh. Pranë meje Elsa Ymeri, kolege, gazetare, autore ndryshme programesh, por edhe një e apasionuar e përjetshme poezis, apo jo? E vërtet është, faleminderit jetonë, gjithmonë shumë kënaqësi sigur kthehem në Artkan. Kënaqësia ime e dashur, dhe kësaj herë na zgjodhe një poezi nga i madhi Teodor Keko, Dori, siç e njihnin të gjithë. Çfarë ka Dori që ta ka vjedhur zemrën? Për hir të së vërtetës, unë jam në grupin e atyre njerëzve që kam një simpati për figurën e Teodor Kekos, një admirim të thellë, sigurisht si shumica e njerëzve që sikundër e përmende i thërrasin Dori, ata që e kanë njohur personalisht, ata që kanë qenë pjesë e rrethit të tij të ngushtë, po dhe pjesa tjetër e njerëzve që janë shumë afër krimtarisë së tij, për ta është Dori. Dhe kjo është një lidhje shumë e ngushtë që të krijon idenë sikur e ke njohur atë njerëz gjithë jetën, edhe realisht është edhe një mënyrë njohje se e një përmes krimtarisë vet. Si ke zbuluar këtë poezi kaq të bukur, si gjithmonë në lidhje me dashurinë? Kur më bërë ftesën për në program, po fillova të mendohem, edhe të gërmoj pak, edhe thash prit, se unë Dorit nuk i kam kushtuar aq shumë vëmendje në interpretimet e mia. Është një përmbledhje që unë e mora dhe me vete, lexova nga libri, një përmbledhje e poezive të tij më të mira ndër vite. Dhe në fakt fletova se edhe si është jeton poezia kërkon kohë. Poezia nuk është si një roman që e fillon, po, dhe ndonjëherë më qëllon që edhe ti kthehem disa poezive disa herë. Këtë e kisha lexuar, po për të vërtetës më kishte shpëtuar nga vëmendja. Dhe kur e rilexova më duk si për herë të parë. Dhe mendova të njëjtën gjë që mendojmë gjithmonë për krimtarinë e Teodor Kekos. Ai është kaq i thjeshtë në madhështinë e vet. Dhe kjo e bën të rrallë. Të rrallë.